Përshëndetje të gjithëve. Unë sot do t'ju mësoj disa rregulla se si t'i bëni femrat për vete. Ka gjëra që duhet i bëni pavarësisht se çfarë ju pëlqen, të cilat do t'ju bëjnë më tërheqës dhe do t'i ndezi femrat. Nuk ka të bëjë vetëm me pamjen e jashtme. Para lajmërim, unë do ndaj me ju 7 rregulla. Jepni vëmendjen tuaj të plot, pasi çdo fjalë është e rëndësishme nga ajo që do të ndaj me ju. Vetëm pse nuk je i pashëm, nuk do thotë që nuk mund t'i bësh femrat për vete. Nuk duhet t'i jesh i bukur në pamje. Unë në fakt do t'argumentoja se dikush që duket i bukur dhe me personalitet zero është shumë më pak të rëndë se dikush që është me personalitet 10 dhe jo aq i pashëm. Prandaj kushtojini vëmendje. Përpara se të fillojmë, klikoni butonin subscribe dhe bëhuni pjesë e komunitetit tonë. Prindërit, mësuesit apo miqtë tuaj nuk do t'ju amësojnë kur asnjë nga këto. Rregulli numër 1. Të jesh i sigurt. Femra duan një mashkull që është i sigurt, kështu që një mashkull thjesht do të bëjë një zgjedhje. Nëse do të dalë për dark me një vajzë, ai e di saktësisht se ku dëshiron të shkojë. Nuk është se ai do të pyes çfarë dëshiron apo për çfarë je në humor. Jo. Femra dëshiron një mashkull që merr kontrollin dhe është vendimtar. Kështu që besimi është gjithashtu shumë i rëndësishëm. Pa besim nuk je asgjë për të. Sepse vajzave u pëlqen një mashkull i sigurt, kështu që jini të sigurt. Edhe nëse nuk jeni një person shumë i sigurt, disa vajza pëlqen një djalë që është nervoz dhe madje i turshëm pranë tyre. Por mos e deproni me këtë. Nëse vajza është e turshme, ji i sigurt. Nëse vajza është e sigurt, mos nguro të silleni disi të turshëm. Mbaj vetulla drejt dhe mikrën lart dhe mos keni frikë ta shikoni në sy. Ju jeni duke komunikuar përmes gjuhës së trupit tuaj. Jeni i fort, i guximshëm dhe i denjë për të. Siguria është diçka që nuk vjen natyrshëm për shumë njerëz, është diçka që duhet ta praktikosh. Nuk është aq e lehtë sa të zgjohesh një mëngjes dhe të thuash jam i sigurt, gjë që ndoshta disa njerëz mund ta bëjnë, por për shumë njerëz është shumë e vështirë dhe kërkon shumë tepër luftë të brendshme për këtë. Unë mendoj se vetbesimi është dashuri për veten, duke ditur se çfarë ofroni. Duke ditur se kush jeni, me çfarë jeni dhe cilat janë pasionet tuaja, jeni të sigurt. Mos u streso se çfarë po bën dikush tjetër dhe duaje veten, kështu që ti jesh i sigurt, është gjithçka. Rregulli numër 2. Bëu i sjellshëm dhe kavalier. Të qenit i sjellshëm është diçka që çdo mashkull duhet të jetë. Nuk kam takuar kur një zotëri të vërtet që i trajtonte femrat me mungesë respekti. I sjellshëm, i një zotëri, por mos i nevojtar. Ti jesh zotëri dhe ti jesh djalë i mirë, nuk janë e njëjta gjë. Në fakt, një zotëri i vërtetë dhe një djalë i mirë janë dy persona krejtësisht të ndryshëm. Mendimi i rrezikshëm që kanë shumë meshkuj të frustruar seksualisht është se të qenit i sjellshëm dhe trajtoni gratë me respekt do të çojë në net të vetmuara dhe seanca të pafund me masturbimi para laptopit. Ata automatikisht supozojnë se kjo sjellje nuk është për suksesin e joshjes së tyre dhe përfundimisht ata besojnë se ekstremi tjetër, që është krejtësisht e kundërta e qenit i mirë dhe i sjellshëm, është përgjigjja. Unë e di që ju nuk dëshironi të bëheni një nga ata djem. Shpresoj që ju të vendosni të bëheni një nga të paktët zotërinë të vërtet. Njerëzit do të thonë se vajzave u pëlqen kur u jepni xhaketën tuaj, të hapni një derë makine për ta. Gjithashtu disa thonë që bëu siguri, mos u kujdes për femrat. Fol më pak me të. Kjo nuk është e vërtetë. Ju vetëm duhet të zbuloni se ekziston një vijë e holl midis të qenit një zotëri dhe një djalë i mirë. Ka shumë meshkuj të mirë që lirojnë vendet e tyre për gratë dhe burrat e moshuar. Hapin dyert për të tjerët dhe ndihmojnë të ngrenë valixhet larg shkallëve. Çdo femër dëshiron një mashkull që e di përgjigjen e tij në hapësirën sociale dhe personale. Unë e di që femrat mund t'i bëjnë këto gjëra vetë, por kur dikush tjetër e bën, shumica e femrave do të shkryeshin absolutisht kur ta bëni këtë për to. Ne të gjithi duam zotërin që kujdesen për ne dhe janë të sjellshëm me ne. Kështu që hap një derë për të dhe jepi asaj xhaketën tënde. Nëse ajo thotë se ndjen ftohtë dhe thjesht bëu dikush që është i sjellshëm me të tjerët, do ta biteshi i të vërtetë se sa e pazakont është ti jesh një zotëri i sjellshëm në epokën tonë. Rregulli numër 3. Sensi humorit. Unë do të argumentoja se kjo është një nga më të rëndësishmet. Nuk po them që duhet të jesh personi më qesharak në planet. Nuk po them se thjesht duhet të bësh shaka gjatë gjithë kohës.
por të kesh një lloj sensi humori. Është një mjet i madh për të kthyer diçka të keqe në diçka të mirë. Dhe njerëzve u pëlqen të jenë të rrethuar nga dikush që mund t'i bëjë ata të qeshin. Kesh sens humori është diçka që mund t'ju ndihmojë në çdo aspekt të jetës tuaj, që nga krijimi i lidhjeve me bashkëmoshatarët tuaj deri të bëni që një femër t'ju pëlqejë. Kesh një sens të mirë humori, gjithmonë do të shtoj arsenalin tënd kur bashkëbisedon me dikë. Një sens i shkëlqyeshëm humori do të ndezë një femër. Nuk duhet të jesh shpirti i festës, por një shaka e këndshme e vendosur mirë shkon shumë. Është diçka që të gjithëve na pëlqen dhe duam të jemi pranë. Thjesht i suportues dhe ki një sens humori. Rregulli numër 4. Komplimentat. Nuk po them që duhet ta komplimentosh një vajzë gjatë gjithë kohës, por duhet ta komplimentosh her pas here. Komplimentoje sa më shpesh që të mundesh, megjithatë mos e teproni. Komplimentojeni bebzën e syrit, gjërat dhe detajet më të vogla, dhe tregojeni ato në një mënyrë magjepse. Çdo gjë aq thjesht nga mënyra se si duken flokët e saj, veshja e saj, qukat, grobzat, buzëqeshja, grimi. Komplimentet janë gjithmonë mënyra për ta bërë për vete. Është një mënyrë simpatike për ta bërë një vajzë të ndihet e veçantë. Por jo vetëm nga ana fizike. Komplimentojeni për inteligjencën e saj, punën e saj ose notat e mira që mori në një test. Gjërat që nuk janë fizike konsiderohen gjithashtu komplimente, e shumë herë ato nevojiten më shumë dhe do të thotë më shumë. Kështu që ju duhet ta komplimentoni, sepse është një ndezje për femrat. Rregulli numër 5. Të jesh në kohë. Kjo është e rëndësishme, sepse tregon se mund të kryeni shumë detyra dhe të jepni përparësi kohës suaj. Dhe kjo tregon se ju gjeni kohë për gjërat që janë të rëndësishme për ju. Dhe femrat përshtaten atë kategori të gjërave që janë të rëndësishme për ju. Kështu që nëse jeni në një takim dhe jeni një orë me vonesë, kjo tregon se vajzat nuk janë të rëndësishme për ju, sepse njerëzit gjejnë kohën për gjërat e rëndësishme për to. Nëse femrat të zënë vendin në kategorinë që është e rëndësishme për ju, ajo do të ndihet e veçantë. Kur je i shpejtë dhe i përpikt, kjo i tregon një gruaje që kujdesesh dhe ke respekt ndaj saj. Kjo do të jetë gjithmonë diçka që i ndez. Tani mund të mos jetë një ndezje që ne domosdoshmërisht e vërejmë, por patjetër që do ta vërejmë nëse jemi gjithmonë vonë, sepse kjo është një fikje e menjëhershme. Kështu që mbani në mend se nuk duhet të vonoheni. Nuk është mirë djema, jesh i përpikt është shumë më seksi nga sa mendoni. Do të tregosh atyre se mund t'i japësh përparësi kohës dhe t'i gjesh kohë për gjërat që janë të rëndësishme për ty, është shumë e rëndësishme. Rregulli numër 6. Higjena. Ju e dini se nuk keni nevojë të keni muskuj perfekt, lëkurë të përsosur, por gjërat minimale që duhet të bëni janë të bëni dush çdo ditë, të kujdeseni për veten dhe të sigurojeni që higjena juaj të jetë në rregull. Duhet i kushtoni vëmendje gjërave të vogla. Ju duhet të bëni një prerje flokësh të duhur, duhet të lani dhëmbët, duhet të bëni dush dhe të vendosni parfum. Është një ndezje e madhe për një femër të shohë një mashkull që kujdeset për veten. Kur bëni një mënyrë jetese të shëndetshme dhe jeni të veshur mirë, prandaj sigurohuni që t'i bëni këto gjëra. Veçanërisht kur takoheni me një vajzë, ju duhet të dukeni sa më mirë. Kur dukesh më mirë, ndihesh më mirë. Kështu që thjesht bëni një përpjekje shtesë dhe sigurohuni që po i kushtoni vëmendje higjienës suaj. Ju duhet të dukeni të pastër, keni erë të mirë dhe të jetoni në një vend të pastër. Gjitha këto janë të rëndësishme për femrat. Prandaj kujdesuni për veten dhe kujdesuni për hapësirën tuaj. Kushtimi i vëmendjes ndaj këtyre gjërave të vogla ju ndihmon më shumë se sa mendoni. Rregulli numër 7. Mbaje fjalën. Kjo është me të vërtetë e rëndësishme, sepse pa fjalët e tua nuk i absolutisht asgjë. Ajo duhet të jetë në gjendje të ndiejë se ju e mbani fjalën. Kështu që ju nuk do të ishin nga ata djem që janë plot me premtime boshe. Mbajini fjalët tuaj, ndonjëherë është e vështirë ta mbash, por nëse ndodh vazhdimisht, do të çojë në një fikje të madhe nga femrat. Prandaj sigurohuni të mbani premtimet tuaja. Nëse mendoni se nuk mund ta mbani premtimin tuaj, thjesht mos e bëni atë. Është në rregull të thuash jo gjërave, por është e rëndësishme të përmbahesh fjalëve të tua. Nëse thoni se do të bëni diçka, më mirë bëjeni dhe nëse nuk mund ta bëni, mos e bëni premtimin. Je një djalë i ndershëm, je një djalë që qëndron premtimit dhe e mban fjalën. Është shumë më tepër për vajzat se sa mund ta imagjinoni. Ajo do t'ju pëlqejë te i mase. Rregull bonus. Kështu që kjo është padyshim një këshillë sekrete dhe ndoshta edhe pak manipuluese, por definitivisht asgjë e keqe apo negative.
ti e shkërkoja saj të bëj diçka për ju. Ekziston një efekt psikologjik që quhet efekti Benjamin Franklin, që shkon kështu. Ti kërkon një vajze të bëj diçka për ty. Ajo e bën atë në mënyrë të pandërgjeshme, ju pëlqen pak më shumë. Ju mund të pyesni pse. Kur bëjmë gjëra për njerëzit, truri ynë mendon. Pasi ne bëjmë diçka për dikë, duhet të na pëlqejë. Benjamin Franklin e përdori këtë teknik për rivalet e tij dhe kundërshtarët politik, për t'i bërë ata ta pëlqenin më shumë. Funksionon aq mirë sa e quajtën efekti Benjamin Franklin. Pasi dikush ka bërë diçka për ju disa herë, ai ka më shumë gjasa të bëjë më shumë për ju vetëm sepse nuk duan të duken të paqëndrueshëm. Kërkoni gjëra të tilla si marrja një lapsi për shënime në klasë, duke i dhënë dikujt një letër, dhe madje edhe detyra të vogla, por mos e veproni, përndryshe ajo do të ndihet sikur po e përdorni. Faleminderit që na ndoqët. Mos harroni të abonojeni në kanalin ton për më shumë video të tilla. Gjithashtu juftoj të hidhni një sy videove të tjera në kanalin ton. Aty do të gjeni shumë video interesante dhe tonelata informacionesh dobishme. Duhet iki, dëgjohemi në videon tjetër.